Sa në Prishtinë jam veç unë farkator, që punoj me që të zi. Ka herë edhe unë rreshet të punu, ja, kam marak të zanë. Më kanë lutë, ja është 2013, nuk unë një gjerman ka bo intervistë, më ka thonë si më shku. Ja, se la, ja, nuk më thonë, rri këto. Shënjestër pikë net. Unë e quhem Agron Uka, me ky zanat mirë na pej 97-ës, pej klasës 8. Kum punu me babën. Para lufte pak këtu, tani mas lufte mo ju met veç vet. Ka bo vaki deri në 10 natë kum punu e, pej 99-ës deri në 2010-ën, me ju dal mishtereve në fjalë, aq shumë që ka pos punë. Po tash se në është orë tu ra kjo punë. Ka më ndal frezat, ju ndal kosat me rrymë, kosat e traktorit, ka më maturrat në mal me pre. U kon fitimi i mirë shumë. Pej krejt farkatorëve katër jena kon mas lufte, ju met veç vet është. Kum punu me babën, më ka dek, sa është në Prishtinë jam veç unë farkator, që punoj me që të zi. Më ka bo hobi kjo punë. Ka herë edhe unë rreshet të punu, ja, kam marak të zanat. Më kanë lutë, ja është 2013, nuk unë një gjerman ka bo intervistë, më ka thonë si më shku. Ja, se la, ja, nuk më thonë, rri këto. Nuk e shtimi vonë ujë tash, e? Për të jetën, se është i butë. Që kjo tryve që të, tani, dhe që po ftofët edhe mrejet. Kjo mas po vajtë të më dhejë zjarmi, edhe me i të zi sa mund zi, tani është më të cakot, të qitë këtu. Kjo është mreja. Ka të cakotet hollohet me qekeq, këto është mreja e të zicës. Përpara kanë mrejt mjeshtrit shumë sene. Mjeshtrit e kolmave, kejti kanë punu kolmat me të zicë. Në vorë, shembull te farkatorit çdo sen vjen. Për shembull, i dredhohet pllugi, i dredhohet diçka në traktorit në hekër, ka çdo sen që vin në reshin. Sa me dhanë me janë gjithë bishtin, shati. Me këshirë me dhanë, dhe qysh api bjen, asi bjen. Shënjestër pikë net.